Për shëndetje gjithë dhe mirë se erdhët në videon e re. Unë jam Siege dhe sot jemi këthy me një video të re, ku sot kom vendos dhe më thonë me këshyrë se sa është rekordi ytë i vrasjeve në Free Fire. Atëherë nëse për herë të parë je kam këshyrë, mos haroni, ju lutem me bo subscribe kanalin Siege, me bo like këtë video, me aktivizu zilën në kanalin tem, edhe me lënë ka një koment tjetër. Nëse ti dhënë me unë përkra, me ndashnin tane, me këtë pozitivitet atëherë mundësisht me shku me bo të më thonë share, sa ma shumë share edhe ta boj post, repost dhe më thonë në story në Instagram boj e share edhe bërim një tag real sick. Atëherë, sot dhe më thonë e kam një ide shumë të mirë ku sot këmë i këshyrë se me një video që kam postua bëra 25 vrasje kam komende shumë gati 150 edhe në këtë pjesë dhe më thonë kam shkru shumë rekorde. Shumë numat rekordave edhe qësash dhe më dhënë qëshirën e të po qësash ka shumë komenta edhe jëmë kurios me këshirë se cilë është numri ma i madhë që e kini shkru këtona dhe më thonë në për komenta qëtona ka shumë 36 o zot 34. Ok, qësash pjanisim prej të naltë. Ok, në rrige spasa ka thonë rekordin në ranken kam 30 vrasje dhe më thonë onë në ranken kam 26 vrasje në ranking game. Është shumë e pas 26, kjo pas ka 30. Okej, kledisi të 32 e kam rekordin tem. Okej, së është keq. Mirë vete, ranket e kam 27. Okej, të mëllam pas ka shku për nja. Pas taj ranket 30. Okej, 10 e pas ka shku fat kesesht. Dislike, dislike. Unë e kam 35, po ty të bin nu bathot ergik. 35, të shash dhe më thonë, me një lojën 50 veta. Pi 50 vetave, pi bje, më konë 35a. Pak e që dëqme. A me ndoni ju që mundet mi pas 40 kilo, Raldi ka thonë 40 vrasje. 40 vrasje është, sigur me tarë të më thonë, kreti hipa, edhe me të bo spawn, bashkë ati ku jeti edhe me të mytë kretë. Êshtë pak si e që diqme me thonë, për në me sigur që 40 vrasje me mytë është shumë. Qështë dhe me thonë, mi pas 40 vrasje edhe me mytë që atë është what the fuck bro, shumë te. Për atëherë, qëmë qëtëre, Adioni ka thonë, vrasje me shumë të mjetë në rangen janë 31. Huuu, 31. E do njësë ka thonë, 25. Ok, 25 dhe me thonë e kam të rekordin. Po, besle që edhe 30 vrasje është afer me thy rekord. Edhe 30 vrasje është afer. Ama 45 është. Atër, apet 40 e hajke diqish pazari me thona bëden. Ama 45 vrasje është e pa mundër. është e pa mundër, mos më vrasë kush. E ty, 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 me thonë mi mytë. Sa është, nuk ka fer kjo. Ok, Glajert i ka thonë 36 vrasje i kam. Me vloni 33. Bashkimi 35, dheri shtash, numër matë madhe kam po e... Co ke? 36, 35, 40 e kam po dheri shtash. 29, Shqipshot TV 28, 90, 30, 45 vrasje. Mendoj që është fake që ke. A mendoni, që ka mendoni qate? A mendoni që është e vërtet? Me pos 45, 35 e kam rekordën. Fuh! 37 i kam bëha, 40 kilo rekord, 32, 29, 36, dhe shtë është 45 është rekordi me ma, 34. Që ka shujtë ke? Qështë është e mundu pa gjithë të isha ajde luna. Okej, 34. Okej, 25, 36. Më duke pak e pa besush me 35. Rekordi jem, Andi ka thonë, rekordi jem në anket 40 për zotin si jam do rrejnë. Kusht do me besu të besu, kusht se besën lëllën më të besuja. Ishe vërtej quna apo jo? Se di, është problem. 48, kjo është rrejnë. 48 është rrejnë. 26, 41, 32, drini 36, 38, ardi. Ta shofë, shofë, kom në komentu. Ja, s'pa mërmenja, nuk pa mërmenja. Okej, dhe më thonë, ka që i ledzum
se është rekord i YouTube rase. Do më thonë, dërë qëta që kam bëhet 45, mu po më duket të pa, bëse më shka me ndoni jo. Shune në ma shpesh tash në koment poshta, me ndoni që 45 është e mundur apo jo. Do më thonë, 50 janë krejt minus një të, janë 49, mesi 49. Do më thonë, prej 49 ve, në fakt, për myti 45, si kur me drop krejt një ashtë atë edhe të kejt ti mi mit. Qëfar fati, waa, wow, e pa mundur, s'ka shancë. Atëherë dhe më thonë, kaq dhe më thonë me këtë pjesën, edhe s'ma merë minja që mundet më konë që kjo e vërtet. Atëherë krejt qëtash, komentoni poshti sa është rekordi jotë në ranket në Free Fire. Komentoni edhe t'i ledzoj dhe më thonë, se unë zakonisht kom qef me i ledzue komentet, edhe pse jo. Atëherë sot qëtash dhe më thonë gjithashto du me i ledzu edhe do personat që po më përkrojnë shumë, dhe më thonë gjithdo video. Du me ja përmen emrët, ato janë Gink, e ka e imren, është një djallë, Arbor, e ka e imren, Gink e pas ka titullin e imren. Pastaj, tjetëri është që unë përkra shumë, është Bestap Aline, falenderoj shumë. Tjetëri, i kam pas edhe do tjerë që kam përkra shumë Sindrite, e realdim ka përkra shumë, për që qashtë e ka që dëshka dorën. Pastaj Lendi është një fans që ka qef shumë me folë me mua, edhe ja kthej Lendit, po s'kam folë me Lendin që disa dit, kështu që më nësarani me ma bo follow up në Instagram të Real Sig edhe ja kthej mesajët juve. Pastaj, kështu e kam do më thonë shumë, me të regu drejt kom shumë. Requestit të kom hej krejt se mu pa të mbo pëllat. Së më rekesyni diqka. Qëto janë do më thonë ato që janë pak ma të veçan. Së pas venimit. Ka tjerë, nëse i kam arru, më vjen keq. Ka tjerë, që më pëkrojnë të ankone dhe jam shumë i knaqë të ma ata në që më pëkrojnë. Që është dhe më thonë video e sotës e sa është rekordi ytë i vrasjeve. Nëse ju ka pëlqyë kjo video, mos harani me bo like këtë video, subscribe kanalin tem, edhe lini ka një koment edhe sa ma shumë share, pasi që më ndimoni shumë. Deri në video të ashëm, kaloni mirë edhe subscribe për 20,000 subscribers që ju dua shumë. Tëngë.